I jem shatë në qabër, në Mitrovic, Gjëmaj Limoni. Komuna Zubin Potok. Komuna Zubin Potok. Pjesa veriore Kosovë. Pjesa veriore Mitrovicës. Është Gjëmaj Limoni, 6 antarë. Përshëndetje, Gjëmaj. Përshëndetje. Qështje? Mirë, a mund është më na folë pak për jetën tonë, Gjëmaj? Jeta jam shkon shumë e gotë është. Shumë hikja. Pse? Në 2004 e kum qitë kom të punu i më kun, më ka këpu të sojtë la traktore. Qingri, me kulutura qingri. Mo peja të jeshe, mo së kom ujtë në orë në veti korë. 36 herë e kum bo operacion, veç pej qëtyvit derit. Kjo është e blokume. Qëty e kom shrafin, edhe në kiton, qëty e kom një forfederi. Tash, mi bo operacion mjekt francesi më kanë thonë, nuk mu është me bo operacion mu, kjo është e dekt. Kjo qështë të kom e najtë. Se nerve e kam lu shrafin tash. Rast në vojë me bu me prek, se kje si të preku nerven komplet, gjysin e pjesët e paralizan. Kështë më mirë, qëshje qështë, hinë e deli këmë punë të tua, qëtë munësh, më shumë së munësh. Ski mundësi më shumë. E qësh për e delë qësh për e të? Po e tëj me 175 euro sociale. Dikon shkaj, jep shi diqka, jep ka pak, ka 10 euro, 5 euro shkaj vishme. Bavaki shkaj për 10 euro gjithë ditën për shi gjomë. Ti i pastroj shpinë, për 10 euro shkaj a pastroj një shpinë. Veç mi arrit qëllimin e thmive. Para një vjetë e gjysë, i më shku të njone, ku më punu, thash hajtë, po shkoj për hirtë mive, kisha qikat, në shku dhe dyat, thash po shkoj për punoj, me zërë shkesha. Pej 34, të më qetë tensione nëllë, në aspaltë. Qështë e kam të thime? E kam shqipke, mo qakë mo. Që një vjetë e gjysë mo kërkun heqë. 2 vjetë shtatorë. 2 vjetë i bëjnë shtatorë. A po mund me dalë me 170? Po ka pak shtu vitra. Kosh po mundet, po më sa do, kosh po më gjanë. Po është ku mjek shumë, shukë. Ta shkëve vetë, jam qaqë. Mirë pjur nozave pi. A jo kanë kuptu që i ka që s'keni mujtë me bombësh? Po kuptu i më dhejtu. Gjëmaj në kanë arme tani në shpi. Masë bori, Allah e shërbleft, hoqëm fatë mirën që orë nga ka vizitu. E masë ne juve edhe gjitha ty në që munohen e. Berata kem në donatorë. Ashtë Arton Agushi pe Anglijës. Arton Agushi, donator i vetëm i kësaj shtëpije. Agun jetën në Angli. Sa ka thonë bërra? Denisa, Irina. 22.000 funta. Për hajrë gjemarë. Për hajrë. Urë zëtë më kjo.